për shëndetje, sot po përgadisim ëmbëlsira të i për të sheshme. Edhe që ka është më rëndësi se përgaditën shumë lehtë. Filojmë me recetën. Në tengjeri, hedhim qëmsht. qëmshte, shtoj, të hedhim 1 liter qomsht. Tek qomshte shtoj 8 të lukë të me sheqer. Mandej marim dy pako me puding të qokoladesë i hedhim të këqumshte. Vashtojmë i përzim krejt me luk. Pasit të filloj të tretjet pudinku, vazhdojmë edhe i zim pudinkuan, pra duke e përzirë vazhdimesht që mos të ngjitet. Sa po të filloj me unë qumështi, shtova edhe dy luk të gjeles, margarin ose gjolp. E përzim edhe prisim që pudinku të filloj të troshet. Receti për e lejtë dhe e sheshme edhe që ka shi shumë. Tash Ta shikoni që ka fillu me u trosh, shumë shpejt, do të përzim edhe do e largojmë për një minutë të mjafton pra të troshet. Sa po e kemi largun nga zjori, do shtojmë të edhe të gram qokolat për gatem. Vashtujmë e përzim që të shkrihet qokolata më shpejt, dhe më ndej do të shtojmë edhe ujt të ftoht. Kësaj recete i hedhim 200 ml ujt të ftohtë, edhe vazhdojmë e përzim. Përzirjen mund të bëni edhe me një telë si kjo këtu, por mund të përzini që të përzihet më mirë, me mikser për 2-3 minuta kështu pra si që është në zetë me njëheri morim gotat edhe i imbushem kjo është receta që këshim përgaditur të do shërmeq për sot besoni që të do të aplqeni këtë mbëlsir të jetë lit edhe të jetë shpejt tash mbushim gotat edhe e lo budinkon që të ftohet mirë pasi të ftohet atë do e dekoroni me qëfar të doni, ose mund të aleni dhe kështu, por ju them që është më e mirë se sa pudinku që ju mund të ablini. Recejt të i për e shëshme e pudinkës me qokolatë. Dhe ta shkrit në fund, para se ta servoni, mund të hidhim nga pak fëstëk të grimcuar, edhe je pomje, edhe shije gjithashtu. Kjo është e gjitha që kishim përgatitur për recetën e sotit, shpresoj që do ju pëlqej edhe kjo recetë. Me receta të reja që ndroni me ne në vazhdem. Ta shkret në fund, po të regoj pëse i kam hedhur ujtëftot, përshka këse, kër i hedhim ujtëftot pudinkut, si që mund të shikoni, nuk rion pra një shtres të të rajnbe. Shtresa është e but, pra edhe te i e sheshme. Mirë mbitëshe.